Avokat, ju gata për krimet rënda ka caktuar masën e sigurisë së arrestit në Bukë për Agip Hajdinin. A mund ta thoni mbi çfarë bazash dhe provash mbahet ai në këtë masë sigurie? Libru me të fakt, ne jemi akoma në fazën ndërimore, për sa i përket çështjes për cilën dyshohet ndërtimi nga ana ime. Nuk do të dalim gjatë për çështje pasi ajo është akoma sekret ndërimor, por dua të them diçka që i ndërtimi nga ana ime kërkon të ballafaqohet. Dhe kërkesa e tij përpara gjykatës krimeve të rënda ishte se dua një provë nga prokuroria për krimet e rënda që unë në të vërtetë jam pjesë e kësaj ngjarje për çfarë ndryshohet. Prokuroria insiston për mbrojtjen nga ana ime se është pjesë, por në të vërtetë ky kërkon të ballafaqohet me shtetasin Begasi për të vërtetuar të gjitha ato çfarë ka pretenduar prapë. Duhet thënë shkurtimisht se i mbrojtur nga ana ime mbahet në burg vetëm në sajt të disa deklarimeve të shtetasit Begasi. Çfarë synon Synon të zbarë të gjithë të vërtetën se ky nuk është pjesë e kësaj gjëje. Dhe nuk ka dënim fare. Nuk ka asnjë lidhje afërsisht. Ky ka marrë informacionin që ka qenë dikush që është përfol me emrin Daja dhe ky jeton në Shqipëri prej muajit nëntor, ka vetë mesit muajit nëntor, pa lëvizur nga shteti shqiptar, dhe e gjithë historia e tij është vetëm se ky njeh vllain e të ndjerit Murati. Pra njeh zotin Alex, të cilin ai ka jetuar një periudhë kohore në Gjermani, gjë që cilën unë sot nuk duhet të shprehem më gjatë. Faleminderit. Ashtë e pra drejt. Pash direkt në përportarje nuk po duha se me him, me ledzu, se me këshyrë, se është baba im, po shkrujnë gjithë shka, se nuk është e vërtet. Ashtë zërë dhe për familje me një losë, nësë me mujtë me do në qytet me të shkrujnë këtë që këtë dhe, po e pra drejt a, do njërë. Por e ka qenë të shuar, e të një njërë i tjetë në Kosovë, të lashtu të një gradit e tjetë në Shqipëri. Nuk është e vërtet. Është i pafajshëm për Kosovë, është i pafajshëm i me dokument, se nuk të shojnë asë në Kosovë, se nuk është Afrikë, Kosova, po është pjesë e Evropës, i qeda me mund të ushtri shtirimtarë të Kosovës, se formu një shtetë, edhe jëmë pjesëtari ushtri shtirimtarë të Kosovës, edhe mbroj shtetin tërë. Edhe jo bi shtetin e Kosovë, për shtetin shtirimtarë, nuk kom qimë i ndodhe e punë, se i ka ndonë rinës, se ka hukë mërarin, edhe ka hukë, gjithaj ka hukë shtetin shtirimtarë, mi marë lekë midis aeroportit. Si më kohët me hinë kafe, se jo me hinë një kafe ne, se jo me hinë aeroport. Po aty ka pjesë, mune me ditë kush mirë, kush ka pjesë në atë plasë. Zotja e dini, bashkëmëtori drecis dhe qarënë se vaj juaj ka që ndonë të në shoqërinë e vaj dushtë ka atë në Murata. Në dhjeni tuaj, a kishte një është vaj juaj me atë në Murata, në cili duhet seksuar se ishte në këtim dhe kontarës një person me rezikurin shumë tharë shumë që në kone? Ne, për ato nuk e njojmë, vlamën e ti e njojmë edhe nuk i bi hoshët që e një vlamën e ti në e një. I që dhe dhej me nëj 99.9% që është dhe matë i pa fajshëm në burë Shqipërisë. Pse e ka vlo? Se këtu halo përnon komunizmi, si Kosovë, si këtu përnon komunizmi. Nuk përnon e drejta. Keni mundur të atakoni e vlajnë po? Sot do të atakoj. A keni që një ndarimin atë në Muratë? Po, unë e këmë qenë, vetë unë e këmë qenë, me gjithë që unë e këmë qenë. Se një njerët ku këmë 8.000 redë, shkëri bëtë një mitë i zëtë, e shko mi ka vojës, ku shionë, i që unë alohë, para 8 vite, 9 vite, ku mojtë lokal, alohë mi si dhe krejtë këmëshia, ku më sëtë, esë një krejtë gazetor, të fudë në lozë, pesë më skalzoni që një gazetor, të me apindorën, të më përshëndetit, të nësën, që njëri këtë jeton, edhe këtë rëndë dhe të bërë mitësie dhe të shështu. Zëtë e dini, a një një valuar në një nëfë të veçanë? Në dini, pishme gjipa, pra gjipë edhe disa të tujtë të gjipa. Vlajnë e ka dhe këllon në një kadit në masë sigurisë, a i në ndodhe një drejkë,
për avokatit këmë kërku që me shku me lypë, me shku me lypë pamje të kamera, kur ajë natë kohë, kur ka u boja në gjore, me marë pamje të kamera dhe me qitë ku, ku tragipi. Jo, avokatit do të më marë me to se për. Avokatit do të më marë me to se une nuk kom drejt me këtë këtë lëkollin me të më jepti mu. Po me të kamera. Nëse vlaj ju e shpallet të tjo për këngjarje, zëtë e dini, atër gjukata dhe përmëre për të më tërënda mund se kërëtoni dhe pasurin të uaj. Dhe gjithë familja dhe të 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 kom dhem babane, dhem pasurin që ma ka dhe u baba. Dhem baba dhem. E kom pasurin për babë, nuk e këm për do. Në këtë që këm bu në ndërtim, në investim vogët, se baba ka dhe u të i pasurin. A keni ju një akë të rësimëson shqiptare për një një të rësimë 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 të se aji ka i dini, une ka Mustafa e zja i dini. Se sot bili ku marrë to që ku mbukë, se familje të tona ju ka të zja i dini. Edhe ku marrë to që ku mbukë, gjyko të përmësimi familjare. Nani, kësot, apo jo, i parë. Po se ka i një për e shalë?